Shikues të nderuar, mirëmbrëma në emisionin e parë debativo politik këtu në servisin e dytë të televizionit të Maqedonisë, programi në gjuhën shqipe. Nga sonte e në të ardhmen çdo të martë në orën 20:30 minuta do të keni mundësi në 60 minuta të nevim të ndiqni emisionin Argument, në të cilin ne e kemi paramenduar një mejdan ku do të diskutohet për temat e nxehta aktuale politike, por jo vetëm politike, dhe ekonomike dhe kulturore dhe gjithçka që tangon qytetarin e Maqedonisë. Nga e martja e arshme, ju do t'jeni në shoqërim me mua dhe me kolegën Merita Gashi, ku përmes mysafirëve tanë, politikan, analist, gazetar, por pse jo edhe zëri i organizatave jo qeveritare të sektorit civil, do të diskutojnë këtu në argument për temat me të cilat besojmë që do të zgjojnë interesin e qytetarit dhe shikuesit. Për sonte, si temë të parë në emisionin Argument, jemi përcaktuar për një temë që është tet aktuale, sidomos edhe për Maqedoninë, për situatën politike në të cilën gjendet vendi ynë, por edhe duke marrë parasysh për rëndësinë e kësaj fushe për proceset demokratike, pra bëhet fjalë për mediat. Mediat momentalisht janë edhe në tryezën e bisedimeve të grupeve punuese të katër partive politike që po mbahen me ndërmjetësim të Peter Van Hoyt, ku po diskutohen modelet, sugjerimet se si të zgjidhet kjo çështje dhe si të funksionoj ashtu se siç duhet edhe në Maqedoni. Për të shtjelluar këtë temë, sonte në studion e Argument kam ftuar Naser Selmani, kryetar i shoqatës së gazetarëve të Maqedonisë. Zoti Naser, mirë se erdhe në Argument. Mirë se gjetëm. Dhe dy kolegat e mi, zoti Nazim Rashiti, gazetar. Përshëndetje. Dhe Blerim Hyseni, po ashtu gazetar. Mirë se gjetëm dhe urim e misionit. Faleminderit. Ashtu si që ka edhe në fillim të emisionit, Naser do të kisha filluar me juve, a mundet fillimisht të më thoni se sipas vlerësimeve tuaja, ku gjenden mediat në Maqedoni? Marë në përgjithësi, si ato në gjuhën Maqedone, po ashtu dhe ato në gjuhën Shqipe. Po, ju e dini se liria e shprehjes dhe liria e medias në kushtetutën e Maqedonisë dhe në dokumenta ndërkombëtar që ka ratifikuar Maqedonia, garantohen këto liri. Po kjo nuk do të thotë se nëse ne kemi vënë këtë liri në kushtetutë dhe i kemi ratifikuar këto dokumenta se në Maqedoni vërtet qytetarët, mediat gëzojnë lirinë e shprehjes, lirinë e fjalës dhe mediat janë të lira. Pse mediat në Maqedoni nuk janë të lira dhe pse nuk respektohet liria e fjalës në Maqedoni? Ju e dini se kohëve të fundit kemi rastet dhunës kundër gazetarëve dhe institucionet e shtetit, duke filluar nga prokuroria, policia dhe gjykatat, nuk i ndëshkojnë sulmuesit e këtyre rasteve. Dhe kjo është një porositë shumë e qartë, se dhuna kundër gazetarëve është toleruar. Dhe njerëzit nuk e kuptojnë se duke sulmuar gazetarët, nuk sulmojnë vetëm një person, po atakojnë edhe drejtën e qytetarëve për qenë të informuar. Kjo është e para, e dyta. Jo dini se institucionet publike, qeveria dhe të gjitha institucionet publike, në finansimin e medias marrin pjesë mbi 40%. Dhe kjo situatë jo normale nuk mund të prodhoj media të lira dhe profesionale, sepse dihet, ai që financon median, ai edhe kontrollon. Dhe ne kërkojmë që kjo praktikë e keqpërdorimit të mjeteve publike për të kontrolluar median të pushojë. Çështja e tretë është çështja e gjendjes në servisin publik. Ju këtu punon edhe unë nuk kam çfarë t'ju sqaroj se si është gjendja në servisin publik. Fatkesish situatën ngjashme kemi edhe në regulatorin e medias, Agjencin për Shërbime Audio dhe Audiovizive. Dhe çështja e fundit është ju e kuptoni se në vende demokratike, bashkësit e funksioneve publike, politikanat, është e pa imaginushme të pa disin gazetarët për shpifje. Në Maqedoni kjo është praktik. Njerëzit që bartin, që kanë pushtet, që kanë pozicion të fuqishëm në sistem, pa disin gazetarë për shpifje. Në vend që dalin publikisht, dhe nëse do njerë vërtet ka informacioni jo të sakta që prezentohen në media, në vend që dalin për gënjeshtroni dhe diskutojnë për këtë çështje, ato vendosin që të pa disin gazetarë. Dhe kjo situatë kryon
në një mënyrë ndikon që gazetarët zbatojnë veçenzur dhe sigurisht që kjo efekton edhe në lirin e medias dhe cilësin e informacioneve që mediat janë të gatshme t'i ofrojnë qytetarëve. Po. Nazim, shkurtimisht, a mund të na thoni se si arritëm të vim në këtë derëgje ku i kemi mediat në Maqedoni, gjithni duke i patur edhe vlerësimet jo vetëm brenda në Maqedoni, ku ka zëra që pongulfate shprehja e lirë e gazetarëve, ku mediat po punojnë në trysni të ndryshme, por ne këtu gjithsesi duhet i marrim parasysh edhe vlerësimet, po them 3-4 vitet e fundit, edhe të Freedom House, edhe të OSBE-s, po edhe pse jo, edhe vlerësimet në raportin e Komisionit Evropian, ku pothuaj se çdo herë është theksuar se mediat kanë problem në Maqedoni. Atëherë, për ta thënë me një fjali, arsyeja sipas meje është sepse media përdoret si mjet politik për të arritur qëllime politike. Dhe për mos ta përsëritur Naserin pak më herët, në kur kemi një mentalitet, një mendësi të politikanëve, dhe jo vetëm të gjithë atyre që kanë pushtet dhe e përdorin median për të ushtruar trysni, kemi këtë situatë që kemi. Ne duhet ta sqarojmë mirë se krijohet përshtypje e gabuar fatose kur flasin gazetarët për lirinë e medias, në fakt duket sikur flasin për vete, duket sikur një mjek flet për profesionin e vet, duket sikur një advokat nuk e di flet për hallin e vet. Në fakt kjo është shumë më tepër se aq, sepse është një e drejtë fundamentale njerëzore. Fakti që njerëzit mund të kenë frikë të shprehen dhe të shprehin mendimin e tyre, si pas regullave të caktuara gjithnjë, se nuk duhet abuzuar edhe me këtë, se liria shprejes nuk do të thotë se mund të thuash çfarë të duash, për kundrazi, është përgjithësi e madhe, por në kuadër të asaj përgjithësie njerëzit duhet të jenë të lirë të thonë atë gjë. Dhe ne kur kemi mendësi të tillë të atyre që kanë pushtet që e keq përdorin këtë në forma të ndryshme, kemi këtë situatë ku e kemi. Kjo mund të tingëlloj filozofike, sa herë që e them këtë më akuzojnë duke më thënë se nuk e di, tingëllon shumë europiane apo tingëllon shumë idealiste. Në fakt është esenca, në qoftë se unë edhe ti nuk pajtohemi se në këtë program, dhe ne jemi pajtuar që në këtë program do të flasim hapur dhe pa doreza, dhe askush në fund nuk do të zemrohet për këtë, sepse qëllimi nuk e kemi as ta ofendojmë njërin apo tjetrin, por qëllimi në këtë rast e kemi ta informojmë qytetarin, atëherë gjithçka do ishte e qartë. Ne na duhet në dy drejtime mendoj unë të punohet. Një, të bëhet presion, dhe mendoj që presioni është bërë dhe sidomos nga aspekti ndërkombëtar, po bëhet presion i fuqishëm, që klasa politike, ata që kanë më shumë pushtet, ta kuptojnë që media nuk duhet ta përdorin si mjet politik. Mjeti i tyre për të ushtruar dhe për të bindur qytetarët është puna e tyre, premtimet dhe sa kanë realizuar, dhe kontrolli që duhet ta bëj këtë, përveç institucioneve të tjera, është dhe media. Ky është njëri aspekt. Dhe aspekti tjetër për të cilin unë e konsideroj po aq të rëndësishëm dhe besoj që do ta diskutojmë pak më vonë, është profesionalizmi i gazetarëve, që gjithashtu në këto vite paralelisht duhet parë me seriozitet. Dhe kjo ka të bëjë ndoshta më tepër me aspektin e mediave të reja, ku ose edhe me përdorimin e rrjeteve sociale, ku është krijuar gabimisht përshtypja se çdo gjë është gazetari. Në fakt jo, ka rregulla të caktuara. Jo çdo tekst i botuar është gazetari, është lajm, dhe jo çdo material video në televizion është gazetari. Po besoj që do flasim për këtë. Po patjetër. Blerim, do të kisha dashur ta dëgjoj edhe vlerësimin tonë se çka ndikoi, çka është rezultati i asaj që ndodhe me këtu ku jemi mediat në Maqedoni. Këto bugat u zbatu, në Maqedoni u zbatu parimi se kush i ka mediat e mbanë dhe pushtetin, që është një dukuri e kahmoqme, dhe gjithmonë pushteti ka tentuar, çdo pushtet ka tentuar që mediat të ketë në krah për qenë pushteti më gjatë. Por këto nuk është se sot Maqedonia vuan nga funksionimi i medjave dhe nga profesionalizmi i medjave. Unë di shumë mirë rastin në vitin 2006 kur u bën ndryshimet, dhe presioni më i madh në atë kohë ishte pikërisht në servisin publik. Por ne fillimisht mendoj se duhet të ndajmë në kategori të cilat servisi publik është diçka në vete, ndërkohë që mediat komerciale janë diçka tjetër. Për shkak se mendoj është e drejtë e secilit pronar të mediumit të bëj politikën e vetë të cilën e ka si synim. Është problem që përmendi Naseri, mënyra e financimit ku 40%, ku qeveria bën hile
në shpërndarjen e tyre mjeteve publike, për cilat qytetari është i barabar dhe paguan taksën në shtet. Me gjatë, kur flasim për servisin publik, atëherë presionet kanë qenë, madje mendoj se këtu nuk bojnë pjesë servisi programi në gjuhën Shqipe, servisi dytë programor. Për shkak se kam qenë dhe mbetem, edhe sot e kësaj ditë se presionet në servisin e dytë nuk kanë qenë evidente asnjëherë, në veçanti nga 2002 e këndej. Në këtë kuadër desha të them se në Maqedoni për njëherë shpërthyjnë edhe emisionet debative. Pse ndodhe kjo? Kush i pengoj gazetarët të mbajnë emisionet debative këtu e një vit më parë, ku nuk ishim emisionet debative dhe mungonin ato. Kishte emisione monologje. Pse s'kishte këto emisione? Pse nuk kishte? Atëherë shtrohet çështja këto që tha edhe Nazimi. Ku është profesionalizmi i gazetarëve? Ne kemi pas një profesionalizëm më të lartë të gazetarët në kohën kur nuk kishim asnjë fakultet në gjuhën shqipe të gazetarisë, ndërkohë që ka dy fakultete dhe sot kemi mungesë të gazetarëve. Po, ne do të flasim edhe për në atë aspektin e profesionalizmit, po këtu ku tha Nazimi se të flohonim gazetarët për ligjin për media. Desha më thonë, taksativisht përmendet problemi që mediat përdoren si vegël për të arritur qëllimet politike nga subjektet politike dhe financimi. Shumë shkurt, ku është faji i gazetarëve pse lejuam këtë gjendje? Gazetarit si individ. A mund të flasim edhe për një pjesë të përgjithësisë? Sigurisht që ne nuk mund të themi se jemi të pafajshëm. Ne kemi pjesën tonë të fajit, po është puna duhet ta, si thua, duhet ta detektojmë sakt përgjegjësinë tonë, nivelin e përgjegjësisë tonë. Ne nuk mund të mbajmë përgjegjësi për atë që vendoset në kuvend dhe në qeveri. Ne duhet të bëjmë presion që vendimet janë konform interesave të qytetarëve të vendit, po ne megjithatë nuk e mbajmë këtë pjesë të përgjegjësisë. Mendoj se duhet të sqarojmë një dukuri. Sipas teorisë, ka disa lloje mediash. Teoria sovjetike dihet. Media i shërben partisë në pushtet që të ruaj pushtetin dhe të promovoj politikat e saj. Kemi edhe në botën perëndimore, do të thotë ka një qasje që kështu korporativiste, do të thotë që korporatat janë ato, bizneset janë ato që ndikojnë krimin e medjave dhe këtë e bën për çështje financimi, çështje fitimi, do të thotë është biznes, dhe ka një qasje tjetër që është mikse, do të thotë po biznes, po duhet të ketë edhe përgjegjësi sociale mediat. Mediat duhet të mbajnë këtë pjesë të përgjegjësisë. Ne në Maqedoni, mua më vjen keq që duhet ta them këtë. Ne kemi modeli që zbatohet në Maqedoni është ja i tipit sovjetik. Partia që është në pushtet kontrollon sistemin dhe jo rastësisht neve Freedom House na cilëson si demokraci hibride. Do thotë ne kemi disa elemente demokracisë, do thotë kemi një kushtetutë demokratike, kemi zgjedhje ashtu si janë, ndërsa në anën tjetër kemi një praktikë autoritariste. Dhe si mund në këtë rrethana ne të kemi media të lira dhe profesionale? Çështja është, cila është përgjegjësia jonë? Nuk mund ne të mbajmë përgjegjësinë e klasave politike, ja për shembull, ja ta saktësojmë. Kemi një shans tash që të bëjmë ndryshime rrënjësore? Kemi. Dhe sa u përket gazetarëve, ne jemi për ndryshime dhe bëjmë presion që ndryshimet bëhen. Dhe bile oponojmë në mënyrë fuqishme partitë politike që të mos merren me ndryshime 4 vike në servisin publik dhe në agjencin, po të merren me ndryshime sistemore që do të jenë qëndrueshme, që nuk do të kemi nevojë që të bëjmë ndryshime pas një viti. Po është ai presioni i partive politike dhe qendrave të ndryshme të biznesit që bëjnë presion që ky sistem të ruhet. Pse? Sepse duke manipuluar me median, ato manipulojnë edhe me opinionin. Dhe nëse ne këto rregullat lojës nuk i ndryshojmë, ne nuk mund të kemi media profesionale. Nazim, ka pasur mundësi, ka pasur kushte të voliqme që të jetë rezistenca pak më e madhe e gazetarit? Shikoni, gjithmonë do të ketë një konflikt mes gazetarëve dhe drejtuesve, mes gazetarëve dhe biznesit, sepse gazetarët janë të prirur gjithmonë që të luftojnë në aspektin e asaj për të qenë më të lirë dhe për të shprehur më lirshëm informacionet që mbledhin. Mirë po, në qoftë se bëjmë një tablo të përgjithshme, duhet darë pak situata në mediat shqiptare dhe në mediat maqedonase, dhe për herë të parë në vitet e fundit, mediat shqiptare kanë treguar një hov dhe jo rastësisht, për shembull, kemi televizionin Alsat që është media shqiptare, që transmeton edhe në maqedonisht, por që më përpara refuzoi të shikojë nga maqedonasit, kurse tani është një nga mediat më dominante.
kjo tregon se publiku ka uri për të marrë vesh informacione për teja asaj që i servohet. Ose për ta ilustruar Fatos, më kujtohet një diçka që lexova pak këtë ditë më përpara, ku një peshk i madh takon dy peshk të vegjël dhe i thot si ishte uji atnej, dhe peshqit ecin dhe ai i vogli e pyet të voglin tjetër çfarë është uji. Ne jetojmë në këtë situatë ku njerëzit nuk e dinë që janë në një ujë, në një hapësirë, domethënë të mbuluar, saqë nuk e kanë idenë e asaj se për çfarë ndodh. Dhe këtë krijon media, çfarë krijon? Një media e kontrolluar i krijon njerëzit njerëzve një hapësirë si atyre peshqve, dhe ata se kanë aberin ku janë, dhe ti kur i pyet për diçka që është aq normale, ata nuk dinë se si të përgjigjen. Dhe e dhash këtë krahasim sepse tek mediat maqedonase ne kemi një kontroll total të pushtetit në forma të ndryshme. Naseri argumentoi disa prej atyre për mos t'i përsëritur, dhe praktikisht opinioni nuk është i informuar për gjithçka. Ne duhet të mësohemi se të mendosh ndryshe, të kesh opinion të ndryshëm, nuk je armik. Duhet të mësohemi se të marrësh informacion, të mirë informohesh dhe të sjellësh gjykime të pastra mbi vendimet e tua nuk është diçka negative. Por prap do të kthehem te ajo që e thash në fillim, nëse ne kemi qendra të pushtetit, të cilat do qofshin ato, që nuk e kanë këtë mendësi brenda vetes, atëherë ne gjithmonë do të gjejmë mënyra të çfarë do llojshme, në këtë rast flasim për mediat dhe prandaj e theksoj, që ta përdorin thjesht si kanal për të fituar pushtet. Ashtu edhe në emision, në fillim të emisionit theka se në grupet punuese po diskutohet për çështjet e medias. Po, urna. Vetëm një intervendim, do thotë përgjegjësia jonë si gazetar. Do thotë në gjitha vendet e zhvilluara, vendet e lira, ti themi, tu themi se ka edhe vende të lira që nuk janë në zhvillim. Çështja e përgjegjësisë gazetarëve adresohet përmes trupave vetë rregulluese. Dhe ne këtë mekanizëm nuk e kishim, e krijua. Tashti, çdo qytetar i Maqedonisë që mendon se Naseri apo Nazimi është sjellë në mënyrë jo profesionale dhe jo etike ndonjë shkrimi që ka bën gazeta apo në televizion, ai ka adresë, ai ka një derë ku mund të troket dhe të thotë, shikoni, Naseri dje ka botuar një shkrim dhe kjo sjellje është jo profesionale dhe jo etike dhe kërkoj nga Këshilli Etikës që të vlerësojë sjelljen e gazetës e Naserit. Do thot, ne jemi të hapur, ne nuk po... Nësa, ne nuk po... përdorimi në këtë drejtim është shumë i madhë. Ama kjo nuk ka lidhje me gazetar. Kemi gazetari cili jeton në Novi Sad dhe shkel privatësinë e njerëzve çdo ditë. Dhe ne mediat, portalet në Maqedoni, për momentin, e kanë top tem gazetarin i cili shkruan nga Novi Sadi, që çdo ditë ati duhet nga një paditë të veçantë. Ndoshta nga dy ditë. Por shkak se ai në mënyrë drastike shkel privatësinë e njerëzve. Gazetaria ka filluar të bëhet gazetari Facebook. Po nuk mendoj se gazetari bëhet Facebook. Jo, gazetaria tash po bëhet në Facebook. Pse? Shembull konkret. Shkruan ti status tënde në Facebook. Ai nuk është gazetari. Jo, po është gazetari. Po punoj nazim. Ai nuk është gazetari, pajtohet. Megjithatë po funksionon. Nuk mund t'u ambyllësh gojën njerëzve të mendojnë ndryshe. Liria e gazetarit shkon deri aty sa nuk e cenon lirinë e tjetrit. Dakor, jemi me këtë. Po, këtu, në Maqedoni... Nëse dikush ndjehet që është i cenuar të drejtat, ka institucion, ka gjykata, do të kërkoj... Ka gjykata, mirë, po në momentin që i shkon gazetarin gjykata, nuk do të thotë se ka bo po shkele drejta e qytetarëve për informim. Për shkak se edhe ne si gazetar kemi drejta tona. Ne ju do pajtojeni që figurat publike në perëndim nuk padisin gazetar. Nëse dalin publik, i sqarojnë që është nëse ke dikush ka shpif private kur fyen dhe ti nuk respekton asnjë kod etik gazetarisë. Dhe ai pse qen ka figurë publike, pastaj s'pas ka drejta. Ju mendoni se nëse dikush shpif ndonjë figurë publike, opinioni ashtu e merë si të mirëqem? Opinioni si e merë është diçka tjetër, po Lazgush Paradeci ka thënë lajmin, kur e shpërndanë si një jastëk me pupla, pastaj se një mbledh njëjtat me i fut një jastëk. Po kemi vendosë jetëm demokraci, të shtetë. Ja, ka regula, duhet këtë regula. Duhet këtë regula. Për mendimin tim, po, pa diskutim që duhet këtë regula dhe pa diskutim që roli gazetarëve është shumë i rëndësishëm për të qenë profesional. Nuk ka fjalë për këtë. Por në momentin kur gjykatat vendosin që të jenë në favor të politikanit dhe vendosin që të mbrojnë më tepër, si më thënë, shpifjen se sa lirinë e shprehjes, atëre ymë në një sistem
sistem i cili quhet autoritar. Në Francë, dhe kam qenë vetë dëshmitar, në shumë kurse, bashkë me gjykatësen e cila i gjykonte këto çështje, një prej gjykatësve. Ishim bashkë. Po, shembulli është ky. Në qoftë se një gazetar bën shpifje, ai është i detyruar sigurisht që të kërkoj falje, me këtë është poshtruar, unë si gazetar dhe ne që jemi profesionist besoj që ti e din sa e rëndësh që të tërhiqesh dhe të thuash nuk jam profesionist dhe kam shkelur etikën, por e di sa ishte dënimi, 1 euro, sepse gjykatësia thoshte është shumë e dëmshme praktika dhe krijimi i mendësisë që njerëzit e kanë frikë të shprehen dhe është shumë e dëmshme mos ketë shpifje sesa të sfumohet liria e shprehjes. Dhe flasim për Francën ku kanë lindur gjithë këto ideale nga Voltaire po, e këtej po, më poshtë mos të filloj të citoj tani. Ne ende jemi larg Francës. Po kjo nuk ka kuptim. Jo, kjo është ky është gabimi. Megjithatë është mirë. Prandaj jemi këtu se është ky me mentalitet. Megjithatë është mirë nëse insistojmë që të ketë rregulla dhe të zbatohen. Edhe unë jam për ato rregulla zbatohen dhe jo çdo gjë është lajm. Për momentin ka filluar që çdo gjë të bëhet lajm. Derisa edhe statuset në Facebook. Po nuk kush e lajm. Ajo është edhe një prej qëllimeve kryesore ku cek edhe në asiri se trupive të regulluës është të kesh një adres, një derë ku mund të trokasish. Do thot, ne jemi transparent, ne duham të jemi përgjeshëm. Dhe i japim mundësi opinioni që nëse dikush ka gabë, se shiko, ne jemi njerëz, edhe ne gabëm. Edhe, po është ndershme kur të gabësht është më falë dhe nuk do të apërsëris këtë gabim. Kështu funksionojnë sistemet në perëndim. Nëse ne kërkojmë që të kryejmë diçka tjetër përveç asaj që është krijuar në botën e lirë, atëherë është ai diskutim. Unë do t'jap të drejtë për profesionalizmin e gazetarëve dhe siç përmenda, sidomos kjo shfaqet dhe më vjen keq që duhet ta them, tek mediat e reja, tek mediat më tradicionale dhe më standarde, nuk e vënë re këtë fenomen, apo jo. Megjithatë ka një përgjegjshmëri. Problemi te media standarde, sidomos te televizionet dhe gazetat klasike është se si vendoset agenda dhe kujt i jepet përparësi lajmi, që është përsëri shumë serioze, sepse shfaqet ai shembulli me peshkun që e dhash, por nga ana tjetër kur kemi problemin me mediat e reja, ne kemi shfaqjen e një profesionalizmi të theksuar, ku ngatërohet ky element për të cilin ju flisni. Dhe aty kolegët tan duhet seriozisht të merren dhe bashkë ne, dhe duke më përfshirë dhe mua në këtë sens, që të krijojmë një standard dhe një kulturë të raportimit profesional. Po është bazike, është shumë e thjeshtë. Nëse shkruan për Nazimin, patjetër duhet ta pyesësh se çfarë mendon Nazimi. Është aq e thjeshtë, fatos, sa nuk ka më nuk është, nuk ka njerëz që nuk e din. Po, kjo është baza. Në qoftë se un kam një mendim dhe të përmend ty, patjetër duhet të jesh dhe ti në tekst, ose minimalisht un duhet të kem bërë përpjekjen që ti jesh ti. Nuk mund të vërsim këtë tendencë. Ka edhe një praktikë tjetër. Për shembull, un kam problem që të marr deklarata prej. Po, ky është elementi i telefonit. Nuk komunikon me ju i dërgoni pyetje në email, i dërgoni në mesazh, nuk përgjigjet. Do thotë është një çështje, do thotë, dhe ato e thon publikisht, shkruaj çfarë të dush, smerrem me ty. Dhe ndaj kësaj çfarë bëni? Ju doni të jeni profesionist? Dhe në anën tjetër keni një ignorim total. Pse? Sepse pala tjetër nuk ka argumente me se të arsyetoj politika që ushtron. Unë ndaj mendimin se në Maqedoni, ashtu si që jetojmë si dy shoqëri, kemi edhe dy standardet mediumeve. Nuk do bisedoj. Jo, nuk do bisedoj. Nuk do bisedoj. Është një çështje. Është vërtet që gazetarët shqiptar janë pak më të guximshëm? Janë më të guximshëm. Po, ama jo se kanë më shumë lëri. Kjo gazetaria shqiptare ka dhënë, Maqedoni ka dhënë një shembull tjetër. Që personalisht unë nuk mund të pajtohem, po është vendosur standard. Gjithë mediumet komerciale në Maqedoni, në gjuhën shqipe, programet emitojnë në gjuhën maqedonishte. Sigurisht. Ndërkohë që e kundërta kurs ka ndodhur dhe nuk do të ndodhë. Ma ne jemi në përparësi, pse mendon se është keq? Po mund të jetë po. Prit, ne jemi në përparësi. Po, ata mendojnë tjerë po, këtë punë. Po, megjithatë, unë si Blerim Iseni, të shkoj në një emision në ta zonë në MTV1-sh ose në Sitel ose në Tel. Jo, në MTV1-sh. Ose ai privati mund të mësoj në MTV1-sh. A do të më mundsohet që unë në atë emision të flas në shqip dhe të ketë përkthyes? Kjo është çështje të cilën ne kërkojmë që gjuha shqipe të jetë gjuhë zyrtare,
Ndërkohë që vetëm ka lidhje me lidhjen e medias. Ka lidhje, siç ka lidhje, në mënyrën e funksionimit të mediumeve. Por çfarë për ata thaj se duhet ndahet mediumet në gjuhën maqedonishte dhe mediat në gjuhën shqipe. Unë ju thash që ka gazetar shqiptar në Maqedoni janë më të guximshëm se gazetarët maqedonë. Dhe kjo këtë nuk e them unë, e thon edhe vet gazetar maqedon. Ja duhet ta thosh edhe një gjë. Duhet ta thosh edhe një gjë. Duhet ta thosh edhe një gjë, na zem, duhet të jemi realist. Shiko. Por shkak se depresioni është më i vogël. Ja, nuk është ashtu. Është më i vogël. Unë ju tregoj që ne kemi un kam probleme që unë nuk i bëj publike në opinion që do thot. Po nuk punon në media shqiptare. Do thot, jo, nuk i bëj publike se nuk mbajmë përshtypje. Ideja është se pse është ashtu, do thot, është ashtu sepse sistemi gjithherë ka është përpjekje të mbaj kontrollin të pjesën maqedone, se pushteti në Maqedoni e mbajnë maqedonasit. Dhe tashti shqiptarët kështu me një sy mbyllur do të flasin çfarë duan, këto që dërgojnë mesazh deri te qytetarët maqedon ti kemi nën kontroll dhe kështu veprohet. Do thot, jo se un them që ka gazetar maqedon që nuk janë guximshëm, po mendoj se kanë edhe hapësirë më të vogël. Nasir, ka një të vërtetë në këtë që thot Blerimi, sepse kur krahasohemi dhe ne e dim bashk sjelljen e politikanëve në krahasim me media specifike Maqedonas, politikanëve Maqedonas, kur nuk as nuk përgjigjen në telefon për të marrë atë përgjigjen për të cilin ti flet, klasa politike shqiptare absolutisht të gjithë së bashku janë më tolerant ndaj kësaj. Dhe kjo në vetvete sjell një frym dhe një koncept tjetër pak më liberal. Është shumë e vërtetë edhe ajo që thot Naseri, se trysnia kryesore këtyre viteve ndaj mediave ka qenë tek mediat Maqedonas dhe jo aq shumë ndaj mediave shqiptare. Dhe po, shumë mirë që është kështu, po ky standard duhet të kaloj në të gjithë nivelin e vendit. Se ti kur e bën raportin dhe përmendi fatosi raportin e Freedom House apo dhe raportet e tjera, apo ky i fundit i bashkimit evropian që sa e kishim në dorë, ti e shikon se ke një raport skandaloz, ja do ta përdor atë fjalën, që ka që cënon të drejtat elementare, aty thotë janë cënuar backwards, do të thënë ka kthim mbrapa për të drejtat elementare dhe e liria e shpresës e drejtë elementare. Ne flasim që ne në vend që të flasim për lirinë, si ta sigurojmë, si garantojmë në këtë kontekst kjo vlerë që sido që ta marrin dhe një klase politike që megjithatë ka të liruar një debat, duhet të ushtrohet në të gjithë nivelin e vendit. Ne. Se ti kot të krijojmë atë përshtypjen që tha Naseri, që ne shqiptarët tash mund të flasim që fatë duham në media. Jo, tonë, është dhe ata të jetojnë në ndër. Jo, në zem, ishte çështja se ne në Maqedoni, pse, edhe fillim përmenda, pse para një vitit nuk ishim debate në Telma, në... se ka pas presion e thjesht është. Atare ka janë nështru në presionet, qëfar gazetar janë që i nështruat presionet? Gazetar, a cili nuk i nështruat presionet? Njerëzit që humbin, punën, momentin që ke vendosur, unë kam humbur vendin e punës. Unë kam humbur vendin e punës për qendrimet e mia në gazetari. Megjithëse gazetaria është më e shenjtë se sa vendi i punës. Po, kështu me fjalë po. Në momentin tash në Maqedoni, në vendet e lira, liria e shprehjes garantohet. Jo, Maqedonia se nuk luftohet me lirinë e medias, se kanë pasur shumë mediume. Dhe institucionet e shtetit, ne tash i kemi institucionet e mbrojnë këtë drejtë. Ja, në Maqedoni nuk mbrohet. Institucioni s'po ta mbrojnë. Hajde, ti dorëzohesh. Hajde, jo, nuk po dorëzohem. Unë po të isha dorëzuar 5 vjet, nuk luftoj. Nuk fash ti si gazetar. Hajde ne të merremi vesh që të ndërpritet dhuna ndaj gazetarëve. Hajde të heqim ndikimin e qeverisë nga financimi i mediave. Hajde ta pavarësojmë si servisin publik. Hajde të bëjmë ndryshime në agjencinë për media, një sistem ashtu si funksionon në vendet evropiane. Hajde të bindim politikanët sa të duhet jetojnë me kritikën publike. Ju pëlqen apo s'ju pëlqen? Kështu është demokracia. Pastaj ne mund diskutojmë se si ne e ushtrojmë këtë drejtë. Po mos, pa mos garantu një atmosferë. Pa me se pas këtë të drejtë, nuk mund të flasësh për standarde. O, nëse ti mund të bësh ligjet shumë mira, në praktikë të funksionojë diçka tjetër. Po pa pasur ligjet nuk mund të kesh asnjë gjë. Megjithatë, Nazem, shembullin e Francës në Maqedoni nuk mund ta zbatosh se jo more. Se ke vetë e no në zë. Jo, ta krijojmë. Do ta krijojmë. Nëse e kemi pranuar këtë që e thua ti, nëse e ke pranuar këtë, ne kemi dështuar. Po jo me ligje. Atëherë ta mbyllim edhe gati. Me ngritjen e vetë. Të pranojmë që jetojmë në utopi edhe ndoshta tani është një utopi, po pse jo çdo ne të krahasojmë edhe me Francë dhe me Angli dhe me Gjermani. Po atje synojmë shembujt e mirë të krahasojmë. Shembujt e mirë janë fatos.
Po shembujt e mirë i qëndroj se nuk bëhen me ligje. Ligje duhet jenë, megjithatë Ama ligjet i kemi të këqija. Hajtë të bëjmë ligjet e mira pastaj. Do krijojmë edhe praktikat e mira. Jo, i bën ligjet e mira, nuk i ke nuk i kemi. Okej, po do punojmë pastaj për gazetarët. Tregu do t'i bëj gazetarët e mirë. Mos u mërzit. Tregu do t'i bëj gazetarët e mirë. Por disa zona ndoshta edhe ata do të na kenë zilin neve gazetarëve që punojmë këtu në Ballkan. Nasir, për gjithë është pyetja. Tani më një javë grupet punuese kanë marrë në shqyrtim rregullimin e ligjit për media. Fillimisht ju pyse, a jeni optimist që deri me 29 tor mund të zgjidhet i gjithë ky akumulim, grumbullim i problemeve në këtë sferë, se bëhet fjalë për agjencionin për shërbime audio dhe audiovizuale, servisi publik, po këtu kemi edhe botuesit, gazetat, po këtu kemi edhe portalet. Mendoni se është afat i mjaftueshëm për të zgjidhur gjithë këtë problem? Tepër kohë. Tepër kohë. Po ka vullnet politik, ne ulemi bashkë sot deri në orën 12. Sa je i kënaqur që jeni prezant në këto takime? Sa i prezant se sa është dëgjuar zëri ju? Kuptohet se ka shoqata gazetare. Si mendoni ky raport i progresit që është bashkë? Gjithë ato argumente që i keni ju në progres raportin janë politika që publikisht i ka bërë shoqata gazetare. Do thot dikush për ato ka lobuar dhe ka folur në publik. Që kanë hyrë në agjencë. Sigurisht që kanë hyrë. Dhuna e gazetarëve është për herë parë që vetë në raport. Unë mendoj se kohë ka, po nuk ka vullnet politik. Qasja e partive politike, fatkesisht, si pushtetit, ashtu edhe të opozitës, është që ato tullën të merën vesht për disa emra këtu në servisin publik dhe në agjencinë e medjave dhe thonë se i zgjodhen problemet. Nuk zgjidhen problemet ashtu. A që ne kërkojmë është të ndërtojmë sisteme qëndrushme. Çfarë kërkojmë ne në servisin? Po do të kalojmë pastaj një pjesë të veçantë për servisin. Ja, për shembull, çështja e dhunës. Çfarë shumë kohë duhet që zëvendës kryeministri të jetë dorëheqje? Kryeministri i thotë prej nesër ti nuk je zëvendës kryeminist. Pse? Sepse ke dhunuar një gazetar. Dhe kjo është e papranueshme në një vend të lirë. Shumë kohë duhet për këtë? Shumë kohë duhet që qeveria të ndërpres financimin e medias private në mënyrë jo transparente dhe kështu si bëhet? Jo. Vetëm duhet të merret një vendim, thuhet se propaganda politike në mediat private elektronike është e papranueshme. Çfarë duhet? Nazim, vlerëson një optimist sinasë se do të merren parasysh të gjitha këto vërejtje, kërkesa që duhet të inkorporohen në këtë ligj? Mendoj që vet fakti që është çështje e rëndësishme që diskutohet në një moment teje të rëndësishëm për Maqedoninë, në krizën më të rëndësishme mbase edhe që nga 2001-shi, në 2001-shin kishte konflikt, por tani kemi një krizë totale të sistemit, të mënyrës se si funksionon shteti, vet fakti tregon që do të duhet të merret me seriozitet. Mendoj që do të arrijen kompromise fatkeqësisht dhe nuk ndoshta nuk do të mund të bëhen ato zgjidhje sistemore për të cilat flasim, të cilat të garantojnë komunikimin e lirë brenda standardeve profesionale ashtu siç duhet. Nuk po flet asnjë njerëz që duhet të abuzohet me lirinë e shprehjes dhe me mënyrën e komunikimit, atë që po folim. Por brenda standardeve. Dhe kjo çfarë do të thotë, fatos është shumë e thjeshtë. Është që palët të ulen dhe të flasin dhe të diskutojnë hapur. Njerëzit që kanë poste patjetër duhet të jenë të përgjegjshëm për publikun, jo për gazetarin, se gazetari është i rëndësishëm, mund të jetë edhe një mikrofon aty, le ta zgjidhin si të duan. Janë në Shqipëri kanë bërë transparenca.gov.al, ku qeveria as nuk i përdor gazetarët, që është një problem tjetër, megjithatë boton gjithçka që mendon që duhet ta di publiku, një shembull. Nuk e di, nuk është që nuk ka mundësi. Problemi është tek vullneti. Dhe vullneti fatkeqësisht lidhet me mendsinë. Në qoftë se kjo klasë politike nuk po e kupton që kriza erdhi pikërisht për këtë arsye, për shkak të mbytjes dhe ngulfatjes të mendimit të lirë, njerëzit do të shpërthejnë dhe atëherë presioni do të rritet edhe më tej. Kështu që në këtë kontekst mendoj që do të ketë një zgjidhje, fatkeqësisht nuk mendoj që të gjitha zgjidhjet sistemore, jo, të gjitha zgjidhjet do të jenë sistemore afagjate. E di çfarë është shumë e thjeshtë, fatos ti je në servisin publik, askush nuk duhet të ndryshoj në vendin e punës, nëse dikush duhet të ndryshoj, duhet të ndryshoj sepse ku diun je i pa aftë ose nuk e bën punën siç duhet, por jo të ndryshoj dikush sepse mendon kështu ose mendon ashtu. Që të jap atë shembullin. Ne të gjithë gazetarët jemi individ dhe kemi mendime të ndryshme.
mendojmë se një parti apo një subjekt politik është më i mirë ose jo. Kur e bëjmë punën, kur ti hynë në këtë studio, është shumë e thjeshtë. Duhet t'i respektosh të gjithë në mënyrë të barabartë dhe pyetjet delikate në thojza kur ja bëjnë atij apo atij, nuk i bën sepse ti mendon ashtu, po mendon i bën edhe për atë publik që është PDSH, edhe për atë publik që është BDI, edhe për atë publik që është çfarëdo lloj partie tjetër. Dhe kaq e thjesht është që në qoftë se klasa politike këtë e pranon dhe nuk ushtron trysni në mirë informimin e njerëzve, çdo gjë është e zgjidhur. Lirim, a vlerëson ti që do të zgjidhen problemet, do të jetë një hap para me këto regulative ligjore? Koha është aq e shkurtër sa nuk mund të bëhet ajo zgjidhje për të cilën tek e fundit gazetarët angazhohet, atë që thënë ndryshimet e ligjeve të Këshillit të audiovizuel, si është ajo atë radio televizion. Po këtu mendoj se deri për këtë afat ka kohë të bën ndryshime në emra, ashtu siç tha Naseri që bisedon, por shkak se unë nuk jam i kyçur në ato, Naseri është i kyçur në bisedime. Domethënë këtu do të bëhet në zgjedhje sipërfaqësore, ndërkohë që nëse ka vullnet politik, nëse ka vullnet politik, këto çështje mund të rregullohen vetëm pas zgjedhjeve. Për shkak se para zgjedhjeve të bëhen gjithë këto ndryshime, nuk e besoj se ka gatishmëri të tillë dhe nuk do të ketë. Kanë marrë obligime para ndërkombëtarëve, do të bëhen disa ndryshime sipërfaqësore. Do të ketë bëjnë, ndoshta do ketë, jo po që të jemi më konkret, nuk me siguri. Nuk besoj se ndërkombëtarët do pranojnë pazare politike në radio televizion në Maqedonisë apo në Albania. Do ketë zgjidhje të përkohshme për zgjedhje dhe për mënyrën e mbulimit të zgjedhjeve. LSDM është ajo që këtu do të jetë kompromisi. Këtë çështje. Nëse edhe këtu çeke çdo herë me tekste veçantë po flitet për servisin publik dhe për agjencionin për shërbime audio dhe audiovizuele, pak sikur se i kemi lënë anash gazetat dhe portale, sidomos portalet ku në kohën e fundit kanë bërë një bum. Mendon se gjithë kjo do të futet në këtë pako, do të ketë një funksionim më të mirë, më të rregulluar? Nëse ju ishit kishit përfaqësues të Radio Televizionit Maqedonisë në takimin që kishte ndërmjetësi Van Hojte, ai i caktoi prioritetet. Dhe pjesë e këtyre prioritetet nuk janë media e shtypur dhe media online, që thonë. Do thotë ato, ne edhe ata nuk shohim që aty ka problem. Ka shqetësime, po mund diskutojmë, po nuk është nevojë që të adresohet ajo si diçka që prej cilës varet liria apo pavarësia e medias. Shkurtimisht, si shoqate gazetarëve të Maqedonisë, para se të kalojmë në servisin publik, cilat janë ato kërkesa tuaja konkrete se çka duhet të ndryshon në agjencionin për shërbime audio dhe audiovizuale? A është kjo që në përgjithësi flitet se drejtorit i janë dhënë kompetenca temase dhe ai punon kokë në vete, apo përveç asaj duhet të ndryshime tjera? Do thotë, sistemi ka disa modele që zbatohen në Evropë kur themelohen trupa rregullator. Sistemi i parë është që ato trupat janë trupa të vogël, profesionist dhe të pavarur. Është sigurisht më efikas. Sigurisht. Ne kishim ky koncept, ishte në përbërjen e përparshme të Këshillit për Radiodifuzion. Tashti këto kalon në agjenci. Pse kalon në agjenci? Sepse atyre e kanë më lehtë që të bëjnë presion mbi një drejtor që është i tyne, që është një aktivist i theksuar në të kaluarën, se sa të merren me 7 antar apo 9 antar dhe përpiqen që vendim kontrol. Sigurisht që kontrolli është më i kollajshëm të bëhet mbi një person sesa mbi një trup rregullator. Çështja është edhe e përbërjes së Këshillit. Atje mbisundojnë figurat që në një apo mënyrë tjetër janë të lidhur me partitë në pushtet. Ne kërkojmë që të ndryshojë kjo strukturë dhe të forcohet pjesëmarrja e profesionistëve në këtë trup. Dhe çështja e financimit, ju e dini se Agjencia për Shërbime Audiovizive ka 2 milion euro që i ruan në gjirollogari. Ti ke mediat në gjunjë të përkullun, ndërsa ke një regulator që s'din çu bëj mjeteve. Pse? Sepse këto licenca që paguajnë për çdo vit janë shumë të larta. Dhe ne çfarë kërkojmë që ata të ulen. Tashi qeveria financon produksionin e vendit për në televizionet private. Shumë e thjesht, nëse doni ju ti ndihmoni televizionet private, s'ka nevojë qeveria t'ju jep lek, uleni taksën për licencat dhe ju në një mënyrë keni subvencionuar. Do thotë, ideja është si ta depolitizojmë dhe ta departizojmë regulatorin.
Dhe ne kemi propozime konkrete se si duhet bëhet kjo. Nuk mundet në antar i këshillit të jetë një njerëz me 5 vite përvojë pune. Njerëzit në 5 vitet e para ata nuk dinë se çfarë ju ndodh në jetën e tyre profesionale, ai tash të hyjë vendi në pozicion që ai të bëj politika për median. Është nonsens. Apo do të diskutoj çështje të rëndësishme të lirisë të shprehjes që janë çështje ku diun që kanë filluar me atje duhet marrin pjesë njerëz që kanë njohuri, që janë pavarur dhe që dinë. Nuk është puna aty t'i vëmë në njerëzit. Ju e dini që aty propozon kuvendi Maqedonisë, antar, tre antar, propozon shoqata e komunave. Po, kryetarët e komunave janë figura politike, nuk janë figurat pavarura. Ato janë të lidhur me ndonjë parti politike dhe kuptoa që për të na i kështu pak për na hedh plus syve, na kanë propozuar edhe neve atje si shoqata gazetarëve ne kemi një antar. Faktikisht, përveç antarit që ne kemi propozuar, në këshill nuk debatohet. Vendima që ofron drejtori i agjencisë miratohen në mënyrë unanime. Nuk ka diskutim. Antarët e tjerë, 6 antarë tjerë, nuk diskutojnë. Ka dhe një absurd. Një shoqat tjetër që i thot vetës dhe gazetarëve, nuk propozon një gazetar atje, apo një ekspert medjash, që din ti përfaqësoj interesat e tua atje, ka propozuar një avokat. Dhe imagjinoni, avokatët kanë propozuar një inxhinier të ndërtimit të penave. E kuptoni se tash si janë gjitha standardet janë përzier. Dhe cili është qëllimi? Për të dhënë një përgjigje për pyetjen me gazetat dhe portalet online. Mendoj që për çështjet e portaleve online në Maqedoni, sidomos pas zgjedhjeve, do të hapet dhe do duhet të hapet një debat se si do duhet të trajtohen. Ka dy rryma, që njëra thotë që nuk duhet të hyjnë brenda ligjit të medjave dhe për hir të lirisë së shprehjes dhe për lir të lirisë në përgjithësi, dhe tjetra që do duhet të kushtëzohen disi ose të futen në një farë lloj kornize, dhe kam përshtypjen që të gjithë njerëzit që ishin në favor që mediat online të jenë më të lira dhe mos jenë pjesë e restriksioneve, në fakt tani do të kalojnë dhe do të bëjnë presion që të futen në një farë lloj kornize për fajt të tyre, sepse po e delegjitimojnë jashtëzakonisht shumë profesionin pa bazën e atë. Si çfarë mendoj unë është tjetër, mendoj i paqen është që mendoni se do t'i veni në ligj dhe ato do jenë profesionale. I kemi në ligj media sigurisht, po jo, po të, si kemi po mendoj se po e shoh dhe po e ndjej gjithnjë më shumë në rritje presionin. Kurse sa i përket gazetave, në gjithë botën demokratike gazetat janë të lirë të jenë edhe të njëanshme. Atë që nuk i lejohet të jenë televizionet dhe radiot. Pra ne kemi haptazi në botë, në Angli, ndoshta praktikën që unë e njoh më shumë, ku gazeta dihet se cila është e majtë dhe cila është e djathtë, dhe cila mbështet një parti dhe cila mbështet një parti tjetër, dhe kjo është lënë pikërisht me të njëjtin qëllim që mos të kufizohen njerëzit e liria e shprehjes, ndërkohë që televizionet që konsiderohen si media me impakt të madh te njerëzit, janë të detyruara të jenë të ashtu. Dhe ka dhe një specifik tjetër, nuk ka absolutisht fare fushata politike në televizion, vetëm debate. Lirim, me ndonë të ishtë depolitizimi i strukturës për bërjes agencionit për shërbime audio dhe audiovizire do të mund të ta vend atë në binare të duhura dhe të funksionar ashtu si që duhet dhe për çka është e themelua? Ta është në seri seli një shembol cilën nuk e kam ditë me 5 vjetë përvoj bëhat në një trup regulativ, por kje dhe gazetar që i ka 20 vjetë përvoj në gazetari, po e fute aty dhe ta boj ma betë se Rusi. Nuk e dija po kupton ku po aludoj. Ta zom, po flasim me emër. Ta vësh antar të kësaj, këti trupi regulativ, ta vësh të latasin, mjafton gjithçka përfundon. Në jo përvoja është gjithçka në këta drejtim. Po, a do të arrijet që të bëhet i pavarur këtë trup, personalisht jam, kam dilema. Kam dilema për shkak duke i pa rrethonat dhe mënyrat e funksionimit të institucioneve. Për momentin, po edhe si që kanë funksionuar dhe në të kaluar. Tu jemi të bëjmë presion? Ne dim në 2006, po cilë shembol, në 2006, në televizion, kemi mbet 8 muaj pa rroga për shkak të kapriqëve, të drejtorit, të televizionit dhe të kryetarit të parlamentit në atë kohë. Dhe thonë, problemet, pushtetit dhe media, gjithmonë kanë qenë existent. Gjithmonë kanë existuar. Mirë po, tash është e vërtet se janë thellu. Dhe janë thellu në veçanti
ndaj mendime në veçantë te mediat në gjuhën maqedonishte. Nëser, servisi publik ka qenë pothuajse në shënjestër gjithë këtë kohë. Konkretisht, a mund të na thuash në mënyrë taksative të shkurt se si shoqata e gazetarëve të Maqedonisë, cilat janë ato kërkesat juve, cilat janë sugjerimet e juve që të bëhet themësojë depolitizim apo që servisi publik të jetë më të vërtet në shërbim të qytetarëve pa asnjë ndikim të cilës do të qoftë parti politike apo të pushtetit. Para s'ka një muaj ne publikuam një analizë konkretisht për servisin publik dhe çfarë përmban kjo analizë. Ne u përpoqëm të shohim se cilat janë praktikat më të mira evropiane në organizimin e serviseve publike, cila është gjendja aktuale në Radio Televizion e Maqedonisë dhe cilat janë ato masa që mund të ndërmarrim që ta përmirësojmë gjendjen. E para dhe themelorja është që ne duhet të sigurojmë mjete financiare të nevojshme që servisi publik të funksionojë në mënyrë ashtu si duhet. Se tash si është vendosur sistemi nuk siguron burim të qëndrueshëm financimi. Nëse ne nuk kemi mjete, kot është flasim ne për standarde profesionale. Që intervenimi cile është koncepti ju, më falë, 1% e buxhetit, shiko, ne nuk propozojmë të hiqe taksa radiodifuzive, sepse Këshilli i Evropës insiston që të ekzistojë. Po ne themi kështu, me që ka problem me mbledhjen e taksës radiodifuzive. Atëherë, qeveria me 1% buxhetit, që do të jetë buxheti pavarur, 1% e buxhetit, ti alokohet Radio Televizionit Maqedonisë, qeveria pastaj mund të mbledhë edhe nuk e di sa çfarë, se sa shuma në bazë të taksës, po këto mjete duhet në çdo muaj në datën 5 ti derdhën në gjilo logari Radio Televizion, që të siguroj një stabilitet në punë. Çështja e dytë është çështja e pavarësisë. Është e patolerueshme që në programin në këshillin programor të mbisundojnë përfaqësuesit politik. Ju e dini që nga 13 anëtar, 8 kanë mandat pastër politik. I zgjedh kuvendi dhe i propozon shoqata e komunave, si thonë zelës kjo. Është e patolerueshme. Ne propozojmë që të ulet pjesëmarrja e partive në këtë këshill, partit e pushtetit dhe të opozitës të kenë përfaqësues në këtë këshill, po jo më shumë se 1/3. Ndërsa pjesa tjetër, ti përfshi gjitha grupet sociale në shoqëri. Ti përfshi ekspert, ti përfshi shoqatat e grave, shoqatat e të rinjëve, shoqatat e që merren me çështjen e sportit, do të thotë përfshi spektrin social. Kështu kërkon rekomandimi i Këshillit të Evropës. Do thotë që të shpreh strukturën reale të popullsisë, sepse ky televizion duhet të shërbejë publikut, jo partive politike. Dhe intervenimi i tretë është çështja e profesionalizimit të funksionit të drejtorit. Drejtori nuk duhet të jetë figurë politike në Radio Televizionin e Maqedonisë. Ai duhet të jetë menaxher dhe kushtet që duhet vënë në ligj janë që ai vërtet ketë përvojë në menaxhimin e kompanive. Është provuar nëse në televizionin e Maqedonisë është provu ose bëja kur e provos nuk është drejtor pa nuk profesional. Jo se ka qenë profesional, jo edhe borxhi i televizionit nuk ka qenë sa i ka qenë profesional. Bëj na ashtu. Ajo përvojë përdoret kjo ajo mbaroi mund të kesh përdore. Shikoj nëse nuk është argument. Jo, është argument nëse. Jo. Po jep nëse ju vëni kushte. Nëse vëni ju kushte. Nuk është ashtu. Nëse ju vëni kushte që të paktën ai të ketë përvojë, për shembull të ketë menaxhuar me disa kompani. Që të ketë mediatike, do të thotë ka menaxhuar edhe edhe në Sloveni edhe në Kosovë. Nuk ka qenë bashkë. Jo, nuk duhet të merrem me një rast konkret, sepse një shembull nuk do të thonë që është i keq. Jo, mora si rast ndazim sa për argumentu. Po që nuk është argumenti kryesor, e kupton? Jo gjithçka zgjidhet. Jo, ne para po propozojmë një set masash. Pa që duhet ta kesh bazën. Në qoftë se nuk e ke bazën, gjithmonë ti ne i kemi një sër ligjesh dhe e themi këtë dhe pajtohemi. Ne kemi ligje shumë të mira që nuk zbatohen. Kjo nuk do të thënë që ne nuk tash duhet i prishim ligjet. Në këtë rast ne duhet të kemi një bazë të mirë, një bazë esenciale, e cila njerëzit që do vinë që të punojnë mbi atë bazë, ndoshta edhe mund të dështojnë. Ne do themi që dështuan njerëzit, po bazën nuk deve të dyshim. Sistemet këtu funksionojnë në ekspertë solli ose BE. Nuk ka qenë ashtu edhe rastin e nuk ka qenë dhe televizioni ajo sjellje ishte ideja unë e di se edhe unë informohem për atë që ndodhi me Sajovicin ka qenë një përpjekje që të dihet ideja e menaxhimit
të servisit publik nga një profesionist. Dhe ai ka qenë i përballur me pengesa shumë të dha që mos ketë sukses. Po nuk mjafton të themi vetëm profesionist. Edhe po mbaroj. Dhe masa e fundit është transparenca dhe përgjegjshmëria. Nëse ne i krijojmë kushte servisit publik që funksionojnë në mënyrë të drejtë, në mënyrë përgjegjshme, atëherë ai duhet të jetë përgjegjësi dhe të jetë transparent për punën që bën. Se tash e di çfarë ndodh në Radio Televizioni i Maqedonisë ka obligim që të bëj që të angazhoj një shtëpi, si u thonë, revizore, që të bëj analizën e punës një vjeçare, ata e bëjnë atë dhe nuk e publikojnë. Çfarë logjike ka të bëhet kjo analizë e të mos publikohet, që opinioni mos shef se si punon, si i harxhon mjetet e servisit publik. Do thotë, nëse ky set masash pranohet, unë besoj se gjendja në Radio Televizion e Maqedonisë do përmirësohet në mënyrë të ngjashme. Okay. Që përvoja ime më e madhe profesionale dhe më e rëndësishme është pikërisht të punuar në një sistem publik të madh global që ishte BBC-a. Dhe modelet janë të ndryshme se si ndërtohet. Esenca është që njerëzit që vinë në borde janë njerëz kredibil, të cilët pavarësisht të çfarë lloj fushe, të cilët opinioni i pranon si të tillë, i cili nuk i dyshon që janë kredibil, që do të mbrojnë interesat e të gjitha shtresave të publikut. Kjo është esenciale fillimisht. Dhe mandati i tyre, që është po aq e rëndësishme, nuk përputhet me mandatet politike. Që nesër pas nesër nuk mund të ndodhë që me ndryshimet e politikës, e qeverive, edhe pse turbulenca mund të ketë në politikë, sigurisht që mund të ketë zgjedhje të parakoshme siç kemi pasur këtu ne, po gjithsesi mandati i tyre nuk përputhet me 4-vjeçarin që është tipik për qeverisjen. Dhe çështja tjetër e tretë që e përmendi në seri në fund është transparenca e plot. Pse? Sepse serviset publike në Europë dhe prandaj Këshilli i Evropës insiston në këtë, janë të financuara nga njerëzit. Dhe servisi publik është pronë e njerëzve dhe ata që drejtojnë me pronën e njerëzve do duhet një herë në vit të jenë transparent se si e kanë harxhuar këtë pronë. Kaq e thjeshtë është. Pastaj vjen aspekti etik dhe profesional, që sigurisht është shumë i rëndësishëm dhe kjo varet përsëri se çfarë njerëzish do të drejtojnë televizionin kur flasim nga aspekti profesional gazetares dhe mediatik. Dhe kur kemi këtë, është e thjeshtë, i kemi thënë, i kemi stërë thënë, i kemi shkruar, i kemi studiuar, që të them tashi, me duke disa mira euro kemi arquar në shkollimet tona. Duan ti pranojnë të zgjidhje apo nuk duan? Nuk problemi i vullnetit politik. Shembull, ta marrim shembull Radio Televizionin e Kosovës. Si medium publik, funksionon dhe shikueshmërin asnjë nga televizionet komerciale nuk e arrin shikueshmërin e RTK-s. Këto në televizionin publik Maqedoni, parësore mendoj se duhet të jetë ai që kryer redaktor pi drejtore. Po si është financuar RTK-ja? RTK-n e financon parlamenti ndan buxhetin. Ne kemi pas. Po ata kanë jashtëzakonisht probleme tani. Probleme po nuk kanë si ne. Jo, ne te ne ka qenë me ndryshimet e 2005-s, OSB ka insistuar mos jetë mos qëtë parlamenti finansus për të kriju pavarësi. Dhe nuk u kriju kjo pavarësi. Jemi dëshmitarë se nuk u kriju kjo pavarësi. Po me gjitha të shmëj pavarur se më të vej. Me gjitha të parim kryesor për ekipin menagjus të televizionit publik, mendoj se duhet tjetë profesionalizmin kuptimin e matjes e shikueshmërisë. Nëse unë brenda një viti, a fat një vit, nuk arrij që programin në gjuhën shqipe ose tërë servisin publik për drejtorin, nuk arrin që ta në rritet shikueshmëria, atëherë ajo automatikisht duhet të jo, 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 servisi publik është i detyruar që të tregojë. Britani nuk është e para që shikon. Më fal. Jo Britani, nuk jo, është për Britani. Para, nuk është problemi. Do ta jap shembullin nga televizionet kryesore, BBC-ja është ndër më të para gjithmonë, por nuk është kjo esenca. Esenca është që televizionet publike janë të detyruara të bëjnë programe të cilat nuk janë komerciale. Që janë, për shembull, shtresa të caktuara. Me gjata nuk e fal, nuk e fal që asnjë emision debativ për 4 vite mos bëhet në televizion publik. Ajo është këtë tjetër. Nuk, prandaj kur flasim për shikueshmërinë dhe kur flasim për se çfarë programe shikohen, do duhet të bëjmë një dallim shumë të madh. Ti nëse ke një program që i kushtohet apo stafat një strukturë të caktuar në Maqedoni që mund të jenë njerëzit me nevoja të veçanta,
madh këtë detyrë e ka vetëm televizioni publik. Po. Dhe normalisht që ky program dhe nuk mund të presish të ketë shikuar. Po, jo, me gjithatë, nuk mundesh të presish që televizionet komerciale emisione të bëjnë emisione dokumentare. Po, sigurisht. Se BBC-ja e fortë sepse gjithë këto i përmbush. Termin qendror nuk arsyetohet që në televizionin publik në terminin qendror, të cilën e dim të gjithë, të jepen emisionet dokumentare të BBC-s, të cilat janë inkizuar para 10 viteve. Me këtë emision nuk arrin ti kush shikosh më. Po prandaj para të transferit që duhet kushte të ofron, e atë profesionalisht. Pastaj do kërkojmë përgjegjësi. Kushtet në këtë televizion. Ju keni qenë kolegë jonë dhe shumë e dini se si kemi funksionuar. Ne po flasim për kushtet që ne flasim për kushtet mira. Shive, për një emision të këtil, për një debat, nuk nevojit e kushtetit se që kushtet, që ke të valin nevojit. Një pyetje konkrete, a mendon se pavarësia financiare do të mundëson edhe një pavarësi politike të servisit publik? Gjithë të thonë se kjo kushto është, me gjitha ta unë mendoj ndryshe, për shkak se nuk është garancë edhe pavarësia financiare. U provu me EVN-n, u provu me taksat dhe difuzive. Po s'po mblidhet. Është provu. S'po mblidhet. Ke... Ju e dini që dëshmitë se sa janë bletë. E di po se si di, unë s'flas për mend. Po jo thatë që nuk po japin donat. Si, po ka mënyra se si mblidhen. Kur don ti gjesh dhënat që duhet të jesh transparent për aktiveve jemi. Po se duhet të mos duhet të. Shiko. Jo, jo, tash përqindja e mbledhjes së taksës është 95%. Që nuk mjafton për funksionin normal. Nuk mjafton. Edhe MTV-ja në vit harxhon 10 deri 12-13 milion euro. E dini ju se servisi publik i Kroacisë harxhon 200 milion euro, i Serbisë është mbi 100 milion euro. Dhe ti kur e krahason MTV-n me këto servise, Kroacia është një herë më e madhe edhe me numër popullsie edhe me territor. 10 herë ka më shumë buxhet. Diçka këtu nuk është në rregull. Dhe duhet të korrigjohet kjo mënyrë. Hajde t'ju krijojmë kushte, pastaj do të kërkojmë përgjegjësi për këtë. Ja, shembull RTK-n gjithë e akuzojnë se RTK-ja nuk është e pavarur për shkak se spaku ndërkombëtar se paratë jep nga buxheti i ndan parlamentit. Nuk është ashtu. Përveç financimit, ju jemi gjithë në një çështje të duhet të financimit mund të gjendet. Një burim i sigurt. Mund të gjendet edhe forma tjera. Mjafton që të jetë 1% e tatimit të naftës, për shembull të benzinit që e përdorin njerëzit. Po nuk mund të jetë pasur mënyra të ndryshme. Jo, nuk mund të jetë kjo mënyrë. Që nuk mund të akuzohet askush që në fakt i ka dhënë pare. Pra që mund të akuzohet qeveria. Nuk ka problemi se si do e gjesh mënyrën. Problemi është në 2010, në vitin 2010. Ja, fat nuk mund të çaktosh 63% du ta gjejmë zgjidhje. 63% buxhetit MTV-s i ka siguruar qeveria në vitin 2010. Vitet që vijm, pjesëmarrja e qeverisë ka qenë mes 25% dhe 30%. Është e papranueshme. Nuk mund qeveria në mënyrë intervente të reagojë në financimin e servisit publik. Është e patolerueshme. Sepse ti kur vjen në situatë nuk je gjengje të paguash rrogat, atëherë kërkon prej një ministri të financave që të jep mjete, atëherë çfarë pavarësi e keni? Do të thësh pajtohem, mund thash, mënyra e financimit nuk është në rregull. Megjithatë jam kundër asaj për zgjidhje deri me 29 orë kemi afatin ta bëjmë zgjidhjen. Jo. Duhet të shqyrtohen mirë nga njerëz ekspert se si mund të gjejmë një mënyrë. Nëse lëshohet ky rast nuk do kemi një rast tjetër. Nuk mund të jemi bindur. Ajo parti që do fitoj mandatin mbas 24 prillit nuk do të ndryshojë. Nuk do të do. Në mandat fort politika e do të ulet bizedoj për çështjen e medias, është. Përveç financimit që jemi unanim se duhet të ketë një burim të sigurt financiar servisi publik që të jetë i pavarur në punën e vet. Se i përket këshillit programor, këtu ceki pak edhe në seri, si mund të bëhet ndryshimi, intervenimi, mendon që antartë struktura, ndryshimi për bërje së këshillit programor, do të ketë atë reflektimin edhe në pavarësin e funksionimit servisit publik? Se momentalisht, ceku edhe në seri, kemi 5 të deleguar nga parlamenti, nga BLM-ja, nga teatri, nga... Ka shumë politik. Ka shumë politik që... dhe ish antar të partive politike qoftë shqiptare apo maqedone dhe si të bëtë depolitizim dhe se tani menagerat i ki nga fajve të hudhin që ata nuk kanë dorë në politika redaktuse tash të jemi të reakt ne dim se si funksionojmë se sa mund tjeti pavaru dhe një krye redaktori i servisit publik në politikën redaktuse dhe tani hudhe topi të këshqili programat aja është burimi aty është burimi. Çka ne këtu duhet të intervenojmë? Këshilli programor, me sa di, unë është mendu si trup regulativ që të shikoj se si po funksionon servisi publik.
Dhe të intervenon. Dhe të intervenon. Këto nuk është bërë kjo pajto plotësisht se kovendi dihet se shumica, çfarë njerëz shon shoqata e tjera. Po megjithatë, hajta zopze, nëse e përmendi shoqata e gazetarëve, e grave, shoqata e trinjve, shoqata e sportistëve, do të ketë korën edhe LGB-ja, të gjitha jo, këto të dhënë patjon kanë. Unë jam personalisht për institucionet profesionale, për shkak se ti bëhet fjalë për. Po kur thua profesionale, çfarë profesionale? Kemi dy. Për shembull, jo, dakor. Jo, kemi fakultetet në. Okej. Okay. Në. Një, kemi, prandaj, dy fakultete në Gjuhën Shqipe. Po, dy fakultete në Gjuhën Shqipe. Kemi Akademinë e Shkencave, kemi fakultetet jo vetëm të gazetarisë, po të lëmive, për shembull, një politikolog, një sociolog, i cili do të merret me që ka lidhje me veprimtarinë e një servisi publik. Dhe nuk jam për atë që shoqata jo qeveritare mund të ketë shoqata jo qeveritare. Një përfaqësues kështu është jo konceptet e civile, po. Po, jo, jo shoqata, shoqata të cilat nuk kanë lidhje me funksionimin, se pastaj do të ketë problem brenda. Kur vjen puna e funksionimit aty në institucioni, do të ketë problem. Nasir, kur jemi këtu, çdo herë për fat të keq servisi sistemin në servisin publik është ai servisi të parë dhe servisi të dytë, në gjuhën maqedone dhe në gjuhën shqipe. Dhe çdo kur flitet jashtë flitet për një sistem të përbashkët, që fatkeqësisht ne këtë e ndjem personalisht edhe në vlerësime, qoftë për fushatën zgjedhore, qoftë për krizat aktuale politike siç e kemi, dhe çdo futemi me një fes. Ju faktikisht jeni në një thes. Jemi në një thes, po. Nuk mund të bëhet ky dallimi i funksionimit të servisit të parë dhe të servisit të dytë. Për të qenë më korrekt duhet bëhet ky distinksion. Mendoj se për të qenë më korrekt duhet bëhet ky distinksion. Edhe me thënë drejtën në disa raporte dhe ka qenë ndryshe që i kam parë, mos më mbani për fjalë, nuk e mbaj mend se cila nga këto raporte që janë bërë, po kam përshtypjen që elementi gjuksor kur vjen për të vlerësuar ka një lloj dallimi. Sepse është evident ajo që e tham pak më herët, megjithatë kjo është edhe lufte juaja pakës brenda. Fatos, ose kanë vetë. Fatos, se vetë një shembull konkret, nuk mund të akuzohet të jetë akuza e njëjtë me servisin e parë ku thotë opozita se nuk është prezente me mua dhe të hynë ato dhe jo, servisi. Se kanë vetë kjo, Fatos. Është prezente. Do të reagon, më ndo pajtojmë me nazimin, kjo kanë vetë. Jo, kjo kanë vetë me të kalumës. Ja, dhe argumenti është i hapur që edhe për, si për pozitën dhe opozitën. Kjo në kanë vetë. Se a do të vjenë, ajo është çështje e tyre. Fatos, kjo e di, këtë dhërat e kemi për të kaluarës, përshka këse programin në Gjuhën Shqipe ka funksionu si redaksi në kuadër programit informativ. Nga 2005 me ndryshimet e ligjit për radiodifuzion, dhe për televizionin, servisi i dytë u nda dhe kryeredaktor, siç ka, servisi i parë ka dhe servisi i dytë. Nacionalitetet pakicat tjera kanë bënë në ombrellën e servisit i dytë, respektivisht të kryeredaktorit shqiptar të servisit i dytë. Dhe kjo në mediat, në shumicën e kolegëve tanë, kanë bënë si kur flasin për Radio Televizionin e Maqedonisë dhe nuk flasin veçanti për servisin e parë ose servisin e dytë. Prapë do them se në një raport që bëhet me disa organizata ndërkombëtare ku kam marr pjesë edhe unë, sidomos për të bërë analizën e mediave në gjuhën shqipe, servisi në gjuhën shqipe është veçuar. Do me thënë nuk është që nuk evidentohet nuk është që nuk është që nuk evidentohet ky aspekt sepse është dallimi gjuksor. Do me thënë është një praks evidente. Pastaj dihet që debati kryesor politik në gjuhën shqipe kur bëhet është i fokusuar kryesisht tek partitë shqiptare për mënyrën se si funksionon në sistemi politik, kështu që në vetvete kjo veçohet. Por për të qenë, por mos të qenë domethënë kritikues ndaj jush, megjithatë mendoj që zëri duhet të ngrihet nga ju brenda, kjo lidhet me atë që thot Naseri, që do të duhet të ndërtohet një sistem i caktuar, i cili kur të bëhet vlerësimi, pikërisht të bëj vlerësime të caktuara. Pse është i rëndësishëm sistemi? Se në qoftë se ju jeni në një ombrellë dhe keni menaxhment të tillë që merr parasysh gjithë shtëpinë, domethënë Radio Televizionin e Maqedonisë së Bashku, atëherë normalisht edhe analizat në një farë mënyrë do bëhen të tilla. Në qoftë se
përfshihen në debate njerëzit e këtij televizioni në formë të tillë për të treguar që duan një sistem i cili do të garantojë profesionalizëm, i cili do të garantojë një profesionalizëm në gjuhën shqipe dhe në gjuhët e tjera, pra të bëhet një dallim dhe për të treguar qartë se cilat subjekte politike në fund të fundit bëjnë presionin dhe cilat nuk e bëjnë, atëherë kjo do duhet të luftohet me sistemin, se në qoftë se nuk e ke terrenin, në qoftë se nuk e ke sistemin, jo, ti nuk mund terenin, të bësh asgjë. Duhet ta përdorin më tepër dhe të jenë më të zëshëm. Nëse para se të fillojmë emisionin e sonte me argument, ke qenë prezent në prezantimin e kodeksit etik të radiotelevizionit të Maqedonisë, ku rrepsisht në servisin publik do të ndalohej përdorimi i termave siç mësuam sipas burimeve tona, po unë do ta kesh përdorur këtë radhë. A mendon se po flitet në opinion se me gjitha këto ndryshime që do të bëhen, sidomos në servisin publik, të kemi një miks të themi kontrolit të ministrave të opozitës në qeverinë aktuale, një hibrid, dhe se televizionin do ta merë opozita në dorë, që është vetëm edhe një presion plus pa zgjidhje ligjore. Mendon se me vetëm e ndryshime kadrovike të partive do të arrijet pavarësia e servisit publik, apo njëherë për gjithmonë duhet të zgjidhet kjo çështje? Për qënë korrekt, unë duhet të them para publikut, dhe unë ju kam thënë profesorëve dhe të opozitës, se këtë do të përdori edhe publikisht do të them. Fatkeqësisht, qasja e opozitës është njësoj si e partive në pushtet. Ata janë ata që shtyn konceptin e ndryshimeve kadrovike deri në 24 prill, e pastaj do të diskutojmë. Do thot, është e keqja jonë është se ne nuk kemi opozitë. Do thot, në vend që opozita të angazhohet për zgjidhje sistemore dhe qëndrueshme ato merren, a do ke një drejtor në radio televizion e Maqedonisë ose jo? A do ke një kryeredaktor apo redaktor apo jo? Kjo çështje është totalisht e gabuar. Dhe ne po përpiqemi që të bindim faktorin ndërkombëtar, që të mos pranojë zgjidhje të tilla. Dhe ne do përdorim gjithë forcën tonë që kemi, bëjmë presion atje ku duhet që kështu zgjidhet mos kalojnë. Sepse unë jam i bindur, nëse ne tash e lëshojmë këtë mundësi, asnjëherë nuk do të mund të ulësh në një tavolin katër parti politike. Mendoj që është paralele pak Naser kjo çështje, sepse në qoftë se janë të dëshmuar persona të cilët me gjithatë nuk kanë qenë profesional sa të zhduhet, ndërkohë që e kanë pas shansin të jenë, sigurisht që jo opozita, nuk ka lidhje me kundër, opozita. Unë nuk jam kundër ndryshimeve kadrovike në radio televizion e Maqedonisë. Ka lidhje me parimin. Ndryshime do t'i bëj këshilli programor, jo politikan. Pikërisht. Nuk kam, është... do të thënë nuk ka lidhje me opozitën, por ka lidhje me parimin. Prandaj po e theksoj që në qoftë se individ të caktuar, profesionist të caktuar është e qartë që kanë qenë jo profesionist, do të ishte jo etike për vetë televizionin të mbaj më ato njerëz, sepse të gjithë opinioni e di se si janë sjellur në momente të caktuara. Por ky nuk është një vendim që do duhet ta marrin partitë politike. Partitë politike duhet vetëm ta hapin hapësirën, të ofrojnë kornizën që brenda cilës do funksionojnë ligjeve të caktuara që do të funksionojë. A do të jetë proces i lehtë, a do të jetë lehtë që servisi publik të lirohet nga kthjetrat e politikës? Ndikimit. Unë mendoj, siç thash, ndoshta edhe në fillim, ka përshtypjen që për shkak të presionit që bëhet, do tentohet që servisi publik të hapet pak më shumë, sidomos para zgjedhjeve, sepse opozita po e bën presionin e saj dhe në këtë rast sidomos ajo maqedonase pak me të drejtë, sepse në qoftë se ajo mendon se nuk do të përfaqësohet ashtu siç duhet dhe përfaqësimi nuk ka të bëjë vetëm me minutazhin. Nuk është puna e opozitës të vlerësojë se si do përfaqësohet. Hajde të krijojmë një sistem pastaj gazet. Me këtë ram dakord me këtë gjë. Po flasim për realitetin. Për këtë ram dakord unë nuk kam ç'të them më tepër. Por në momentin kur një subjekt politik është i trembur dhe frikë sohet se nuk do të përfaqësohet siç duhet në media dhe në mediat e tjera private ne e dim si është situata dhe e të vetmen shpresë se shikon tek servisi publik për shkak të ndikimit me institucione që është parlamenti, qeveria e të tjerë, pra mekanizmat politik, atëherë nëse përfaqësimi do të jetë më i balancuar dhe më i drejtë, dhe kur them përfaqësimi që ta sqaroj, nuk mendoj vetëm minutazhi, por në esencë i drejtë. Përmbajtja, ne nuk kemë drejtë të flasim për përmbajtje. Atëherë, ndoshta kam përshtypjen që do të bëhet një presion më i madh që të paktën deri në zgjedhje të ketë një lloj zgjidhjeje. Fatkeqësisht mendoj që zgjidhjet sistemore që do duhet të ndodhin për atë që po flasim, nuk mendoj që do ndodhin. Por a duhet parë ndoshta se e gjitha si proces, fatkeqësisht vetëm këtë mundësi kemi. Dhe krejt në fund, jeni optimist, shpresoni se pas 24 prillit, po jo pse edhe më herët, do të ketë ndryshime evidente
pavarësinë dhe funksionimin e serviseve publike. Kjo çështje e pavarësisë është çështje edhe zgjidhjes njerëzve. Ne duhet të mësohemi që askush s'mundet me dhunë tim punoj diçka. Ky sistem që është krijuar në Maqedoni është krijuar përdoren metoda kështu të them kombinuara. Pak është korrupsion, pak është presion, pak është simpati partijake, do thotë është një sistem që është imponuar dhe ne po një pjesë e jon po e pranon. Po ajo që është e rëndësishme, ne duhet të flasim zëshëm dhe të angazhohemi që sa të jetë mundon servisi publik të pavarësohet, të rritet pavarësia e servisit publik. Nuk them se ne nesër do kemi servis pavarur publik, po është e rëndësishme që njerëzit ta kuptojnë se Radio Televizioni Maqedonisë është i tyre. Dhe ata duhet të bëjmë presion që ky servis të punoj për ta. T'ju ofroj informacion të sakt dhe kredibël, mbi cilët njerëzit do të kenë mundësi që të marrin vendime të shëndosha politike. Se nëse njerëzit janë të dezinformuar, ato nuk mund të marrin vendime të shëndosha. Kur vije koha e zgjedhjeve apo kur diskutohen për çështje të rëndësishme në shoqëri. Po. Çështja është megjithatë pak ndoshta edhe personale dhe kam përshtypjen që tashmë një bar do të jetë edhe tek punëtorët, punonjësit, më saktësisht të servisit publik, sepse në vetvete po shikohet që presioni i madh publik paralelisht me atë që bëhet për sistemin, për të ndryshuar dhe për të krijuar një hapësirë, presioni do të jetë edhe te vet punonjësit, gazetarët që të jenë më të lirë në raportimet e tyre profesionale. Dhe mendoj që në këtë sens do duhet të shikohen çështjet paralelisht, jo rastësisht fillon edhe ky emision, kam përshtypjen që nuk ekzistonte më përpara. Dhe pavarësisht është një lloj reflektimi i këtij debati të përgjithshëm publik që nga një mungesë debati tani kemi një kakofoni debati që nuk e di edhe kjo a është e mirë, por kjo është një temë tjetër diskutimi për një emision tjetër. Megjithatë, është dhe duhet parë si një presion edhe si një përgjegjësi e atyre që janë punonjës në këtë institucion për të bërë edhe ata presionin e vogël nga brenda për të krijuar ose për të marrë atë lirish prej informimit. Servisi ditë programor. Po nuk flasim vetëm për të dytë. Jo, jam i gatshëm, përgjegjësit mbaj sot e 24 vitet e ardhshme për më. Edhe 24 vjet janë shumë përgjegjësi. Po, a di pse? Për shkak se kërkush nëse ka argument dikush le të më demantoj. Kërkush nuk i ka thënë askujt mos mbaj emisione debative. Pse janë hek? Ka pas emisione debative. Pse janë hek? Unë nuk kam përgjigje. Për shkak se nuk e di. Megjithatë, sigurisht prej të mirës nuk e di. Jo, edhe për të keqes. Kesh sigurt. A di pse? Është një më mirë. Jo. Më mirë tre gjërave të mira askush nuk i. Kjo është logjika. Këtë rrogë që e marë, e kam si emision debativ, si pa emision debativ, edhe u kryu ma vetë. Është kjo është përgjithsi e menaxmentit, si i përdor resurset njërzore. Për ata thash se përgjithsia profesionale duhet që të rëndë parë. Kolegë, unë në fund më mbetet vetëm që ju falemderoj që ishit pjesëmarrës në emisionin e parë debativ argument, dhe knatësia ime ishte besoj e madhe që flasë me kolegë para se gjithash gazetarë të mi, për që është në të cilin e ushtrojmë edhe neve, dhe unë shpresoj se këtë moment historik ne duhet të shfrytëzojmë për të vënë në binaret e duhura, si të ligjit në përgjithësi për media, po në veçanti edhe të servisit publik që të jetë në shërbim të qytetarëve. Edhe njerë, ju falemderit për pjesëmarrje. Falemderit për ftesën. Shikues të nderuar, ndoqët emisionin Argument. Miru pashim, deri të martën e ardhshme. Natën e mirë.